الصبح بدا من طلعته والليل دجى من وفرته الصبح بدا من طلعته والليل دجى من وفرته الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على خير خلق الله أجمعين نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن سلك طريقهم واقتدى بهديهم إلى يوم الدين Falenderojmë Allahun subhanu wa ta'ala dhe dërgojmë salavate dhe selame mbi Muhammedin aleyhi salatu wa salam, mbi familjen e ti të ndershme, mbi shokët e ti fisnik dhe mbi gjitha ata që e pasojnë rrugën e tyre deri në ditën e gjykimit. Lezër të ndershëm takohemi sërisht me ligjëratat javore të cilat i mbajmë ditëve të mërkura, dhe sot, inshallah ta'ala, dhe të vazhdojmë të flasim për shenjat e kiametit. Kemi ngelur të shenja e 25 prej shenjave të kiametit. Dhe ajo ka të bëj me një çështje të rëndësishme. Shenja 25 prej shenjave të kiametit e shumë rëndësi që të potencohet, sepse ka të bëj me një mëkat shumë të madh dhe të rrezikshëm. Ajo është në lidhje me shirkun. Prej shenjave të kiametit është se do të shfaqet shirku në umetin e Muhammedit a.s. Disa prej pasuazve të pejgamberit a.s. sepse gjithë nuk ka mundësi që të bien shirk. Sepse pa Allah subhanahu wa taala këtë umet e mbron nga devimi. Nuk ka mundësi këtë musliman të bien shirk. Mirë po një pjesë, një grupë e muslimanve do të bëjnë shirk. Dhe kjo është prej shenjave të kiametit. Pa dyshim se shirku është mëkati më i madh me të cilin mund të shkosh tek Allahu subhanahu wa taala. Allahu i lartësuar thot inna Allahe la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma dun zalika liman yasha. Allahu nuk e fal atë që i bën shirk atij. Kjo është nëse vdes njeriu pa u penduar, ka qenë në mëkate dhe vdes pa u penduar. Nëse ka bërë shirk, ky njeri nuk ka gjasa të futet në xhenet. Në momentin që ai bën shirk, xheneti i bëhet haram. Ndërsa mëkate të tjera, çka do qofshin ato, të cilët janë një derëxhe më të ulët se shirku, ato Allahu subhanahu wa taala ka mundësi që t'ia fal. Nuk do të thonë se krejt mëkatarëve do t'ia fal Allahu subhanahu wa taala, mirë po nëse don ia fal. Nëse don ia fal. Ndërsa shirkun Allahu i lartësuar nuk ia fal askujt. Sepse shirku është zullumi më i madh që mund ta bëj njeriu. Po ashtu Allahu subhanahu wa taala në një ajet tjetër thot: "Innahu man yushrik billah faqad harrama Allahu alayhi al-jannah." Me të vërtet kush i bën shirk Allahut, Allahu ja ka bërë haram atij xhennetin. "Wa ma'wahu an-nar wa ma lidh-dhalimin min ansar." Dhe vendi i tij është xhehenemi. Dhe për zulumqarët nuk ka asnjë ndihmës. Pra, ky mëkat i madh, mëkati i shirkut, bëhet sebeb që njeriu të jetë përgjithmonë në zjarr të xhehenemit. Nëse njeriu e ka tauhidin, nuk i bën shirk Allahut subhanahu wa taala. Mirë po ka mëkate të tjera, ai nuk do të jetë përgjithmonë në xhehenem. Edhe nëse futet në xhehenem për të dënuar një kohë të caktuar, ai nuk do të qëndroj për gjithmonë në atë vend. Ndërsa, ata që i bëjnë shirkë Allahut subhanahu wa taala, nuk ka shpresë se do të dalin ndonjëherë prej xhehenemit. Allahu i lartësuar në një jet tjetër e përshkruan shumë bukur gjendjen e mushrikëve në këtë botë. Thotë Allahu subhanahu wa taala, wa men yushrik billahi fe ke annama kharra min as-sama. Ai i cili i bën shirk Allahut është i ngjashëm me atë që bie prej qielli. Ka hyp lart edhe bie me një shpejtësi të madhe prapë prej qielli. Si ndjehet ai njeri? Padyshim se ka ngulfatje në gjoksin e tij, nuk mund të merr frymë rahat. E ndjen atë presionin e ajrit, e gravitetit, e ndjen në gjoksin e tij. Nuk është rahat, sepse po bie prej një lartësie të madhe. Madje nëse kjo edhe në ëndër shihet, kinse po bjen prej një lartësie të madhe, njeriu nuk është rahat. E mos flasim nëse bie me të vërtet nga një lartësi shumë e madhe.
Allahu subhanahu wa taala kështu i përshkruan ata që i bëjnë shirk atij, ata që adhurojnë dikën tjetër përveç tij. Gjendja e tyre shpirtërore është në këtë formë, pra, sikur me ra prej një lartësie të madhe, sepse kanë gjoksin e ngushtuar, nuk janë rahat në gjoksin e tyre, dhe nuk ka mundësi që të jetë rahat në gjoksin e tij ai i cili nuk ka tauhid në Allahun subhanahu wa taala. Thot fëtëkht të fëhut tajrë dhe të coptojnë shpezët. Përveç asaj se bie plus edhe shpezët që janë du me thonë më të mdhej si Shqiponja apo në gjashëm, të coptojnë pra, të dëmtojnë. Nuk është pra as pak gjendje e mirë. Au të hui bihirrih fi me kanin sahik, ose një ere fuqishme të mare dhe të qoje në një vend të shkret, në një vend të keq, që nuk është i përshtatshëm për të jetuar, pra. Kështu është gjendja atyre që i bën shirk Allahut subhanahu wa taala. Sa i përket definicionit të shirkut, dietarët kanë thënë huwa sarfu al-ibadati li ghayrillah. Shirku është ibadetin, çfarë do lloj ibadeti? Çfarë do lloj ibadeti ti ja drejtosh dikujt tjetër përveç Allahut subhanahu wa taala? Ibadetet të cilat duhet që vetëm Allahut t'ja drejtosh dikujt tjetër. Kush do qoft ai? Qoft njeri i mirë apo i keq? Qoft i gjallë apo i vdekur? Qoft, pra, kush do qoft prej krijesave? Nuk lejohet që ti drejtohet asnjë ibadet krijesave, pra. Asnjë ibadet nuk lejohet që ti drejtohet ndonjë krijese, sepse atëherë kjo konsiderohet shirk. Apo t'ja bësh rival të barabart dikënd Allahut subhanahu wa ta'ala. Dhe shirku, si që përmendin djetarët, është tre lojesh. Loj i parë është e shirkul ekber. Shirku i madh. Shirku i madh. Dhe kjo është t'ja drejtojsh i badetit dikuj tjetër përveç Allahut subhanahu wa ta'ala. Në këtë hymë për shembul shirku i krishterve, të cilët adhurojnë Isajin a.s. Apo shirku i jehudive, të cilët thonë fjalë të ngjashme me krishterët për Isajin, mirë po e thonë për Uzerin. Apo shirku i budistave, të cilët adhurojnë Budën. Apo shirku i zjarputistave, të cilët adhurojnë Zjarin. Dhe gjitha llojet e idhujtarive, paganizmave dhe lloj pra adhurime shtjera përveç Allah, të gjitha këto janë shirk. Shirk i madh. Të cilat të nxjerrin prej feje, nëse ke qenë më herët për shembull në fe të pejgamberëve. Andaj edhe krishterët e sodit nuk mund quhen pasues të Isaut alayhis salam, sepse kanë dalë prej mësimeve të Isaut alayhis salam. Madje ende e kanë të ato 10 urdhrat që i përmendin, pra që përmenden Bibël, urdhri i parë është që mos t'i bësh shok Allahut. Ende e kanë këtë cekin e lexojnë, mirë po, a ju bën dobi? Nuk ju bën, sepse e konsiderojnë se Isau është biri i Zotit dhe e meriton adhurimin. Lloji i dytë i shirkut është shirku i vogël, i cili nuk të nxjerr prej fesë të Allahut subhanahu wa taala. Mirë po, shariati e ka quajtur shirk. Shariati e ka quajtur shirk, dhe është prej shkaqeve, sebepeve që të futin shirkun e madh. Nuk është direkt shirk i madh. Pra, nuk është direkt adhurim direkt ndaj dikujt tjetër përveç Allahut subhanahu wa taala. Mirë po, është rrugë, është sebep që të çon tek adhurimi dikujt tjetër përveç Allahut subhanahu wa taala. Si për shembull ka thonë pejgamberi alayhis salam, "Men halafa bighayri llahi faqad ashrak." Kush betohet në dikën tjetër përveç Allahut subhanahu wa taala, ai ka bërë shirk. Ai ka bërë shirk. Dhe në këtë është për qëllim shirku i vogël, siç thon dietarët. Sepse kjo e tregon apo mund të dërgon deri tek shirku i madh. Deri tek madhërimi i atij në të cilin betohesh, deri në atë gradë që të konsiderohet si adhurim ndaj atij. Dhe kjo thon dietarët mund bëhet shirk i madh në rastin kur ai i cili betohet në dikën tjetër përveç Allahut, beson pra me zemrën e tij se nëse betohet rrejshëm tek ky tjetri, mund që t'i vi dënimi pra. Mund që ai t'i hakmeret në një farfe apo
që t'i vit dënimi për Allah subhanu tala. Dhe këtu hin pra disa besimet të disa sufive, të cilët besojnë se nëse betohen rejshëm në emër të shejhut të vet, apo të ati që e kanë tyrben teqe, nëse betohen rejshëm, besojnë se ai ju hakmeret, ose apo ju vjen dënimi. Pra, si kur e madhrojnë deri në atë gradë që është gradë e ibadetit e ngjashme me adhurimin dhe Allah subhanu tala. Mirë po, betimi thjesht, ndikën tjetër për e qalot, është shirki vogël, nuk të nxjerë prej feje. Nuk të nxjerë prej feje. Ngjashme me betimin në Allahun subhanu tala, që është quajtur shirkë, është edhe për shembul vendosja hajmalive, apo varja hajmalive. Nëse janë me Kur'an, për shembul, dikush vëdon disa jetë, për shembul, këllu Allahun, felekin, nasin, vendosja këtyre hajmalive është shirk i vogël. Pa marë parasysh se a beson ai sa këto, pra, faktikisht momentin kër ai nuk beson se këto direkt ndikojnë të embrojnë direkt, kjo është shirk i vogël. Pse? Sepse ja qelë derën shirkut madhë. Dikush mund të avendoj me gjera që nuk janë haram, për shembol, nuk janë fjallë të këqia. Këto janë bidate shirkije, ju thonë, bidate që ja qelin derën shirkut. Ose syri i kaltër, që është në formë të syrit, a e ruza në formë të syrit. Kjo është ma e qartë, do me thonë. Nëse beson në këtë gjë, nëse beson se kjo direkt, pra ajo si objekt, e mbrohen prej dënimit të Allahut, ose ja sjell të mirat, jo prej dënimit, po prej mësyshit, ose ja sjell të mirat në një begati, i jep për shembull fat, apo diçka të ngjashme, nëse beson se direkt ajo, atëherë kjo konsiderohet shirk i madh. Mirë po nëse beson se kjo është sebeb, se mira dhe e keqja vjen prej Allahut, mirë po kjo është sebeb, atër është shirk i vogël, sepse Allah subhanu tala nuk e ka bërë që një gjë e tillë të jetë sebeb, sepse Allah subhanu tala nuk e ka bërë që një gjë e tillë të jetë sebeb. Pra, shirk i vogël është çdo fjalë apo vepër të cilën shëriati, feja Allah të ka quajtur shirk, që nuk të nxjerë prej feje, sepse nuk është direkt adhurimi duke tjetër përveç Allahut, mirë po është rrugë për na drejtim. Për shembull, ka edhe një shembull tjetër këtu, ai i cili e lut Allahun, mirë po tek vari i njerëzve të mirë. Shkon për shembull te një vari i dikujt, si i quajnë ata evlia, edhe pse nuk e din askush përveç Allahut se kush është evlia i tij në realitet. Zemrat i din vetëm Allahu subhanahu wa taala. Mirë po si e quajnë ata, pra, shkojnë te vari i filan evlias dhe e lutin Allahun subhanahu wa taala. Tash kjo është adhurim i këtij varrit në mënyrë direkte, nuk është. Pra nuk mund të quaj shirk i madh që të nxjerë prej feje, sepse nuk është mënyrë direkte. Mirë po çka është sebeb, është pra rrugë për të këshirku i madh, sepse ja qelë derën shirkut madh. Dikush tjetër mund vi dhe të mendoj se kjo e lutë varin edhe ta lutë edhe i varin. E ngjashme pra është betimin dikën tjetër përveç Allahun dhe e ngjashme është varja e hajmalive. Anë momentin që i lutë direkt varit, e varë hajmalin ose syrin e kaltërt që e mbron prej mësyshit, si shtojnë ata, dhe beson se këto direkt e mbrojnë, nga e keqe atër kjo ma del në shirkun e madhë, sepse mbështetjen apo të vekulin, ja ka drejtuar, i cili është një prej badeteve, ja ka drejtuar këtyre gjërave. Dhe lloji i tretë i shirkut është shirku i fshehur, e shirk el khafi, shirku i fshehur. Pejgamberi alayhis salam ka thonë, më së shumti që i frikohen për umetin tim është shirku i fshehur. I tha një Rasulullah, çka është shirku i fshehur? Tha er-ria, syefaqësia, që ta bëj një ibadet për ta parë dikush, që ta bëj një ibadet për ta parë dikush. Dhe shirku i fshehët, i cili është pra shirku i zemrës, sepse nuk e shef askush, apo riaja, mund të jetë shirki madh dhe shirki vogël, varet prej deregjes që e ka arritur riaja, varet prej deregjes që e ka arritur. Riaja e munafikave është komplet pra ria,
prej fillim deri në fund. Ata edhe islamin që e shfaqin para tjerëve, e shfaqin sa për sy e faqe. Ndërsa riaja e vogël, kjo mund t'ju ndodh besimtarve në veprat të caktuara. Në veprat të caktuara. Pra t'i përzihet një jeti dhe t'a vëj bëj një vepër për levdat, për famë, një vepër caktuar. Ndërsa riaja e munafikave është komplet, pra total në është për dikën tjetër. Prej në start, prej në fillim, ai të gjitha edhe shfaqjen e islamit, edhe krejt vepra që i bën pra për dikën tjetër përveç Allahut subhanahu wa taala. Dhe kjo është si një hyrje në lidhje me shirkun. Lidhje me shirkun, pra definicioni llojet e shirkut dhe rreziku i shirkut. Ndërsa shenja 25 e kiametit thotë se para kiametit do të përhapet ky mëkat në umetin e pejgamberit alayhis salam. Pse është kjo shenjë kiameti? Sepse muslimanët janë njerëzit më së shumti që e kundërshtojnë shirkun. Muslimanët janë që më së shumti e kundërshtojnë shirkun. Edhe vetë do me thënje e shahadetit është që të adhurohet vetëm Allah dhe mos të adhurohet as kusht tjetër përveç Allah subhanahu wa ta'ala. Mirë po thamë para kiametit gjërat do të ndryshojnë. E mira do të bëhet e keqe e mirë do të kthehen pra ka e prapa gjërat, si shtemi ne. Andaj edhe një pjesë e umetit pejgamberit a.s. për shkak të xhehlit, për shkak të ignorancës, për shkak të përhapjes së bidateve, për shkak të përhapjes së sebepeve apo rrugëve që të dërgojnë direkt tek shirku i madh, do të bien në shirkun e madh. Thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam: La takumu sa' hatta talhaq qaba'il min ummati bil mushrikin wa hatta tu'bat wa hatta ta'bud qaba'il min ummati al awthan. Nuk do të bëhet kiameti derisa një grup prej umetit tim do të bëhen mushrik. Dhe derisa një grup prej umetit tim do të adhurojnë, pra derisa një grup prej umetit tim të adhurojnë idhujt. Kështu po thot pejgamberi alayhis salam se nuk do të ndodh kiameti derisa të shfaqet kjo shenjë. Dhe këtë hadith e transmeton Ebu Davudi, hadithi është sahi. Hadithin tjetër që e transmeton Buhariu dhe Muslimi thot pejgamberi alayhis salam: Nuk do të ndodh kiameti derisa gratë nga fisi dos të bëjnë ibadet për rreth dhil khalesa. Dhil khalesa është idhull i vjetër para islamik në kohën e xhailetit, e kanë adhuruar fisi dos këtë idhull. Dhe me ardhjen e fesë islame është rënuar kjo, pra është larguar, njerëzit janë bërë musliman. Mirë po thot pejgamberi alayhis salam se ky idhull i këti fisi do të rikthehet adhurimi i këti idhuri pa, para kiametit. Dhe thot, autori i këti libri thot, dhe ndodhi ajo që e tha pejgamberi alayhis salam. Ndodhi ajo që e tha, me kalimin e kohës dhe mardhjen e gjailetit, me të vërtet filluan njerëzit që të adhurojnë dhil khalesan në të njëjtin vend në të cilin ishte adhuruar në kohën e gjailetit. Dhe kështu thot vazhdoj një kohë deri sa Allahu e soli Muhammed ibn Abdul Wahabin, rahimehullah, i cili erdhën këtë vend dhe i pastroj këtë vend. Pra, së bashku me udhëhecin e asaj kohë, Abdulaziz ibn Muhammed ibn Saud, pra, të shtetit Saudian të parë, sepse shteti Saudian ka tre formime, dyherë është shkatruar nga Osmanlit, dhe për streti vazhdon pra ky Saudia e tretë e fundit. Në herën e parë thotë e kanë shkatruar këtë idhull, pastaj është rënuar shteti Saudian dhe përsëri është kthyer ky idhull dhe përsëri është adhuruar derisa thotë erdh mbreti Abdulaziz dhe i dërgoi disa dietar dhe disa thirrës që ta shkatrojnë dhe ta rënojnë përsëri këtë idhull. Dhe këtu pra shkurtimisht po dalim pak jashtëme që ta sqarojmë se çka ka qenë pra thirrja e këtij dietari, i cili fatkeqësisht është demonizuar pra si nga qafirat po ashtu edhe nga muslimanët pasues të bidateve. Kurse thirrja e tij është thirrja e pejgamberit alayhis salam.
Pra ai cili e lexon historinë që flet për këtë njerëz, shes ai nuk ka vepruar diçka tjetër përveç asaj që e ka vepruar pejgamberi alayhis salam. Çdo objekt në të cilin është bërë adhurimi dikujt tjetër përveç Allahut ka shkuar ka rënyer. Dhe ka bërë thirrje kundër këtyre dukurive negative, pra këtyre gjërave që janë shirk, paganizëm, idhujtari. Pa marë parasysh është në formë të varit, është në formë të budës, ajo është idhull që adhurohet pra dikush tjetër përveç Allahut subhanahu wa taala. Dhe këto gjëra i kanë kundërshtuar, ndërsa për fat keq shteti Osman në fundin e tij, dhe ndoshta kjo është prej shkaqeve që është shkatruar Khilafeti Osmani, është se ka qenë shumë tolerant ndaj këtyre dukurive. Ka qenë tolerant ndaj tarikateve të sufive dhe ndaj adhuruesve të vareve. Dhe kjo ka qenë ndoshta prej shkaqeve pse është shkatruar. Pra, sepse nuk kanë qenë si Osmanlit e parë, të cilët nuk kanë adhuruar dikën tjetër përveç Allahut subhanahu wa taala. Dhe ka forma të ndryshme të shirkut ende në për disa shtete të muslimanëve, për fat keq. Ende për fat keq në Sham, në Egjipt, në Pakistan, në Indi ka tyrbe, ka teqe. Po edhe tek ne këtu në për qytetet ndryshme ka teqe, ka tyrbe, ka vende të cilat adhurohen përveç Allahut subhanahu wa taala. Pra një pjesë atyre që i thonjë vetës musliman pas kanë ra në shirk. Dhe ne nuk themi sa është pjesë e madhe apo e vogël. Kryesorja një pjesë kanë ra në shirk. Dhe kjo është siç ka treguar pejgamberi alayhis salam se për shkak të xehlit do të ndodh një gjë e tillë dhe kjo është prej shenjave të kiametit të cilët kanë ndodhur dhe vazhdojnë të realizohen. Prej shenjave tjera, prej llojeve tjera të shirkut që janë përhapur tek muslimanët përveç shirku i adhurimit të vareve, sepse idhujtaria tek muslimanët më shumë ka shku nëpërmjet formës së adhurimit të vareve. Pra, jo në formë të idhujve të gdhendur, në formë të krijesave, po në formë të vareve të ngritura dhe të zbukuruara, të njerëzve të mirë, ashtu si quajnë ata. Ndoshta disa janë njerëz të mirë, disa të këqij. Mirë po, ajo që na intereson neve është se po adhurojnë dikën tjetër përveç Allahut subhanahu wa taala. Dhe pa marr parasysh ai a quhet Buda, a quhet Isa, a quhet Abdul Kader Xhejlani, a quhet ndonjë tjetër apo ndonjë udhëheqës i sufive, bashkohor apo i vjetër, në momentin që duaja i drejtohet atij, kjo është shirk. Dhe ai mund të mos ketë faj, sikur se nuk ka faj Isa alayhis salam se ata adhurojnë. Mirë po, këta tjerët të cilët ja drejtojnë adhurimin ati, këta bëjnë shirk. Dhe pa dyshim se kjo është ajo të cilën e kanë kundërshtuar gjithë pejgamberët. Shirku i parë që është faqur mbi rruzën tokësore është në kohën e Nuhut alayhis salam. Dhe e dini se çka është shkaku i shirkut të parë? Madhërimi i tepruar i njerëzve të mirë. Njësoj sikur se tek muslimanët bilaxhi të kohëve të fundit, pra madhërimi i tepruar i njerëzve të mirë ishin katër veta në kohën e Nuhut alayhis salam, të cilët ishin shumë adhurues dhe dietar të mëdhej. Mirë po, deshti Allah që të vdesin shumë afër njëri pas tjetrit dhe njerëzit mbetën si jetima, pra mbetën të pikluar dhe të dëshpruar se katër njerëzit më të mirë dhe më të mëdhej të atyre vdiqën për një kohë shkurt njëri pas tjetrit. Erdhë shejtani dhe ju tha, këta kanë qenë njerëz të mirë. Unë ju propozoj, ju tha, që t'i ndërtoni nga një përmendore, se cëlit për këtyre, të vari i ty, pra, këti të vari vetë, ati të vari vetë, se cëlit një përmendore, ashtu si është duka i, ndërtojeni mbi ata. Pse, ju tha, sepse do t'a përkujtoni atë njerë, sajrë që t'kaloni aty, do t'ju kujtohet. Se sa shumë i bënte ibadet Allahut, se sa njeri mirë që ishte, sa veprat mira që bënte e kështu me radhë, andaj kjo do t'ju nxit që edhe ju t'boheni, sikur saj. Pra, ju erdh me një arsye të kamufluar si arsye fetare, pra. Si zhveprojnë adhuruesit e varve, mundohen që të argumentojnë atë gjë. Këta e kanë pozitën më të madhe tek Allahu,
tek Allahu do të bëjnë shefat disa njerëz, i bien disa argumente për lindjen perëndim, mundohen të ndreçin krejt kjo për ta, për të arsyetuar adhurimin e varëve. Ashtu veproi shejtani edhe me popullin e Nuhut alayhis salam. Nuk ju tha adhuroni këta njerëz, jo. Ju tha ndërtoni për mendore që serë që të kaloni, t'ju përkujtojnë adhurimin dhe Allahut. T'ju kujtohen veprat e mira që i banin ata në mesin tuaj, dhe t'ju nxit kjo që edhe ju, pra bëni si kurse ata. Dhe kështu kaloi një gjenerat, shejtani nuk po gutet me ata. Një gjenerat kaloi në këtë formë, nuk i adhuronin ata. I ndërtuan mirë, po nuk i adhuronin. Kur erdhë gjenerata tjetër, dhe ignoranca i shpërhap edhe më shumë, atëherë shejtani erdhi dhe ju tha, a e dini se çka kanë vepruar prind tu me këta, a e dini pse i kanë ndërtu këta përmendore prind tu? Tha, sepse i kanë adhuruar këta njerëz të mdhenj. Dhe në këtë formë, hyri shirku të këta. Dhe për këtë shkak, përmendoret dhe përkujtimoret janë të ndaluara në islam, të njerëzve apo të krijesave që kanë shpirt. Sepse janë rrugë që të çojnë tek shirku i madh. Ndoshta sot si adhuron askush, mirë po të nesër më vjen dhe i adhuron dikush. Dhe dikush mund thoj tash jemi në shekullin 21, këto janë domethënë paganizmat vjetra, tash shekullin 21, jo valla, në shekullin 21 përsëri adhurojnë njerëzit. Dhe atë ma kesh njerëzit e gjallë dhe të këqij. Ma herët i kanë adhuruar njerëzit e vdekur dhe të mirë, tash gjallë dhe të këqij. E shef se i gjallë është, se është alkoholik kronik, se është drogirash prapë adhuron. Yjet që i qujmë, ma dje me kranari i thonë, idol im është filani, idol im është, a idol do me thonë idhull, idhull im është ky, idhull im është taj. Për sëri pra, shirku është i njëti. Ajo që deshta them me këtë pra me tregimin e Nuhut a.s. është se shirku është aj, po aj. Edhe idhujtarët arab, idhuj që i ndërtonin për shkak dhe në emrat të disa njerëzve të mirë. Një ashtu si kurse veprojnë tash adhuruesit e vareve prej sufive dhe shijave ekstrem, të cilët i adhurojnë varet e njerëzve të mirë. Varin e Husejnit, varin e ati, varin e këti, pra i adhurojnë varet. Shirku i tyre është 100% i njëjtë me shirkun në kohën e pejgamberit a.s., me shirkun kohën e Nuhut a.s. dhe me gjitha shirket të gjitha kohrave. Esenca është kjo, adhurimi i krijesave në vend të Allahut subhanahu wa taala. Forma tjetër që e ka përmendur autori këtu i shfaqjes së shirkut në umetin e pejgamberit a.s. është lënja e shariatit pas dore dhe vendosja e ligjeve të fabrikuara dhe të krijuara nga njerëzit. Në momentin kur e largon udhëheci shariatin dhe vendon një ligj tjetër, ky ligj tjetër konsiderohet tagut. Pa marr parasysh se a arsyeton apo nuk e arsyeton këtë gjë. Në momentin që ai i cili e hjek këtë punë, kjo konsiderohet shirk i madh, sepse ka hjek shariatin dhe i ka urdhëruar njerëzit që të gjykojnë me një ligj tjetër përveç ligjit të Allahut subhanahu wa taala. Dhe kjo ka ndodhur pas kolonializmit në shumicën e shteteve të muslimanve, pra, kjo ka ndodhë. Dhe ai cili e ka borë këtë hap të parë, ai e ka përgjithsin. Kryetarët që vinë pas ti, tash ata nuk e hjekin shëriatin, ashtu? Ai vetëm se ekziston ai ligj i kufrit, ekziston aty. Andaj edhe nuk flasim për këto gjendje, sepse këto dalojnë pak. Ne flasim për atë i cili, për shembull, në këtë vend është shëriati. Ai e merë, e hjek shëriatin edhe e siel një liqë tri. Edhe plus, i obligon njerëzit që të veprojnë si pas këti ligji, dhe u abën të ndaluar që të veprojnë si pas ligji të Allahut, në këtë rast që konsiderohet shirki madhë. Shirki madhë, pra. Dhe me këtë janë sprovuar, nuk po flasim për vendet e qafirave, sepse ata dhjetë se nuk gjikojnë me shëriat. Po flasim për vendet e muslimanve, cilët pasi që ishin duke gjikuar me shëriat, u kthyen dhe vendosën ligje të shpikura nga njerëzit. Edhe kjo është një lloj shirku me të cilin është sprovuar umeti islam dhe me këtë po tregohet se kjo shenjë e kiametit, pra është
duke u realizuar. Dhe kemi thonë se nuk ka penges që një shenjë kiametit të realizohet dhe të vazhdoj të realizohet për një kohë të gjatë. Kryesori është pejgamberi a.s. ka thonë se do të ndodhë edhe ajo ka ndodhë. Ka thonë se do të ndodhë edhe ajo ka ndodhë. Tash sa zgjat ajo, Allahu alem, nuk është kusht që të ndodhë edhe të zhduket, po mund të zgjat një kohë të gjatë. Shenja 26 prej shenjave të kiametit është dhuhurul fuhsh, wa katiatur rahim, wa su'ul gjiwar. Përhapja e moralitetit, këputja e lidhjeve farefisnore dhe fqinjëria e keqe, fqinësia e keqe. Pra fqiu do t'i bëj zulum fqiut. Të tre gjëra pejgamberi a.s. i ka përmend në një hadith. Pra, në një hadith i ka përmend të tre këto gjëra. Dhe pa dyshim se ato kanë ndërlidhje njëra me tjetrën. Andaj edhe do t'i përmendim si një shenjë vetme, edhe pse në realitet ato janë tre shenja të ndryshme të kiametit. Mirë po, përmendja e tyre në të njëjtin hadith nga pejgamberi alayhis salam tregon se shfaqja e tyre do të jetë prafërsisht në një kohë të përafërt. Kur do të shfaqet njëra, do të shfaqen edhe dy të tjerat. Thot pejgamberi alayhis salam, la takumu sa hatta yadhhara al-fuhsh wa at-tafahush. Nuk do të ndodh kiameti derisa të shfaqet amoraliteti, derisa morali i njerëzve të bijë në një shkallë shumë të ulët. Fuhsh i thujnë në terminologjinë e islamit, fuhsh, pra në terminologjinë e shëriatit, i thujnë mëkateve të shëmtuara, që jo vetëm se janë mëkat, po edhe janë të shëmtuara dhe të irituara. Pra, nuk janë mëkate thjeshta, po përveç asaj janë mëkate të shëmtuara, pra. Të gjitha mëkatet janë të këqija, mirë po fuhsh, kër i thujnë fuhsh, dhe më thonë është tepër i pamoralshëm. Dhe në këtë hynë zinaja dhe të ngjashmet. Pra, fuhsh, hynë zinaja dhe të ngjashmet, kur njeri ju pra degradohet totalisht. Thot pejgamberi alayhis salam, min ashrati sa el fuhsh wa tafahush wa qatiatu rrahim. Prej shenjave të kiametit është amoraliteti, imoraliteti i madh, këputja lidhjeve farefisnore, farefisi me njëri tjetrin nuk i kanë marrëdhëniet si duhet, duke filluar prej vlla me vlla e mëtutje pra. I prishin marrëdhëniet, mohabeti nuk është si i takon pra një familjeje. Madje prej qëllimeve të atyre të cilët i udhëheqin politikat globale është që ta shkatrojnë qelizën e familjes. Pse? Sepse atëherë më lehtë i manipulojnë pra. Më lehtë i manipulojnë, sepse nuk ka individi se me çka të mbahet dhe me çka të forcohet. Andaj është një individ, një njeri, nuk ka rreth, nuk ka familje. Andaj shkojnë në atë sistem që prej 18 vite komplet të largohet pra prej prindërve, po edhe në mes veti, mos tjenë, andaj edhe familjet e tyre janë të shkatruara. Janë të shkatruara, pra flasë për ata të cilët kanë ra më shumë në kthetrat e këtyre politikave, pra. Në përëndim, për shembul, rral mund gjesh ndë një familje që është si duhet. Divorcet e mdha, ndarjet e mdha, nuk i flasin njëri tjetrit, nuk e din se kënë e ka fis, kënë e ka familje, nuk është i nevojshëm fundit për ata, e ka punën e vetë, rogën e vetë, e ka shëqërinë e vetë, edhe ato ndrohen prej kohës në kohë, prej interesit në interes, pra nuk janë ashtu si kërkon Allahu subhanu wa ta'ala prej tyre. Dhe pa dyshim se të tre këto gjëra janë prej mëkateve më të mëdha. Dhe treta që e përmendi pejgamberi alayhis salam në hadith është fqinësia e keqe. Kur fqiu i bën zullum fqiut, nuk i fol apo i bën zullum, ja merr për shembull, dhe kjo është forma ndryshme, duke fol keq për atë, duke ja marr një pjesë të tokës, pra ka ndodhur kjo
Të gjithë ju ndoshta dini raste kur për shkak të një pjese të tokës janë vrarë, fqiu me fqiun. Të gjitha këto janë shenja të kiametit, kur njerëzit pra e gërsohen, ju humbë morali, ju humbin lidhjet familjare, edhe plus lidhjet shoqërore, bazike, esenciale, e që janë mes të fqinjëve, edhe këto i humbin. Këto janë shenja prej shenjave të kiametit. Pamberi a.s. duke potencuar rëndësin që e ka mbajtja e lidhjeve farefisnore, pra, mbajtja e lidhjeve farefisnore, thot, inna Allahe khalek al-khalk, Allahu i krijoi krijesat, hatta i dha faraga minhum kamet i rahim, kër i përfundoj gjitha krijesat, ungrit farefisi, pra, lidhjet farefisnore ungritën në form të një krijese për të ankuar të kallohu subhanu wa ta'ala. Dhe i thojnë Allahot subhanu wa ta'ala, pra lidhja farefisnore i drejtohet Allahot subhanu wa ta'ala dhe i thot, unë e thot, kërkoj ndihmën tënde që mos të këputem, që mos të më këputin mua. Atëherë Allahot subhanu wa ta'ala i thot lidhjes farefisnore, edhe pse këto janë gjëra abstrakte, mirë po, kur donë Allahot subhanu wa ta'ala bëhen konkrete dhe flasin, si që do të flasin, shumë gjëra abstrakte në ditën e gjikimit, veprat e robërve, toka e kështu më ratë, shumë gjëra do të flasin. Kur donë Allahu subhanahu wa taala, një gjë e tillë ndodh. Atëherë Allahu i drejtohet lidhjes farefisnore dhe i thot, a nuk je e kënaqur që une ti mbaj lidhjet me atë i cili i mban lidhjet me ty dhe ti këpus lidhjet me atë i cili i këput lidhjet me ty. Pra kjo të regon në rëndësin e mbajtjes e lidhjeve farefisnore, lidhjeve familjare. Dhe aji cili i këput ato, Allahu subhanu tala i këput lidhjet me të. Allahu subhanu tala i këput lidhjet me të. Dhe Allahu subhanu tala i përshkruan kështu jo besimtarët në një jetë kuranor, ku ju kërcnohet duke thënë, fehel asejtum in të wellejtum en tufsidu fil ardë, wa tuqattiu arhamakum, thot nëse ju zbrapseni prej mësimeve të mia, atëherë do të bëni fesad në tokë, do të shkatroni në tokë dhe do t'i prishni lidhjet farefisnore në mesin tuaj. Kështu i cilëson Allah subhanahu wa taala jo besimtarët apo ata të cilët nuk i pasojnë mësimet e tij. Pastaj tregon se cili është dënimi për këta njerëz, për këta që bëjnë fesad në tokë, bëjnë shkatrime në tokë, bëjnë zullum në tokë, shkatrojnë pronat e të tjerëve me pa të drejtë, e derdhin gjakun e të tjerëve me pa të drejtë. Cili është dënimi i këtyre, thot Allahu subhanahu wa taala, ulaika alladhina la'anahumullah. Të tillët Allahu i ka mallkuar. Fa asammahum wa a'ma absarahum, dhe i ka bërë që mos të dëgjojnë dhe mos të shohin me shikimet e tyre, pra mos dëgjojnë dhe mos shohin të vërtetën. E fela je të dëbërun e l-Kur'an, em ala kulubin e këfaluha, a nuk e analizojnë Kur'anin, mirë po jo, zemrat e tyre kanë dryna, zemrat e tyre kanë dryna. Kështu Allah subhanu tala pra i cilëson pavesimtarët, dhe përveç saj edhe ju kërcnohet me mallkim, ai i cili bën shkatrim në tokë me pa të drejtë dhe i këput lidhjet farefisnore me pa të drejtë, ai pra kërcnohet, është i kërcnuar që të mallkohet dhe të dënohet. Ndërsa sa i përket lidhjeve me fqiun, pejgamberi alayhis salam thot, men kane ju minu billahi wal jomil akhir fela ju dhijarahu, kush beson në Allahun dhe në ditën e gjikimit, mos ta dëmtoj fqiun e ti, mos ta dëmtoj fqiun e ti. Dhe krejt kjo pra morali, këputja lidhjeve farefisnore dhe dëmtimi fqiut, krejt këto e bëjnë jetën e njerëzve të hidhur, të keqe, dhe e kundër të këtyre e bëjnë jetën e lumtur. Kur njerëzit kanë moral, janë të ndershëm, kur ata pra e respektojnë familjen e tyre, i mbajnë lidhjet familjare, dhe kur ata e respektojnë fqinë shmërin e tyre, e respektojnë fqiu fqinjin, e kështu me radhë,
Kjo pra ja lehtëson dhe ja bën të lumtur jetën e krijesave në këtë botë. Andaj, pa dyshim se çdo urdhër i Allahut subhanahu wa taala është për të mirën e njerëzve, dhe çdo ndalesë e tij është po ashtu për të mirën e njerëzve, sepse veprimi i saj është dëm për ata, është keq për ata. Ne deshtëm që t'i sqarojmë edhe disa shenja tjera, mirë po e zgjatëm tek shirku, sepse ishte më rëndësi, andaj edhe me kaq do ta përfundojmë për sot pra, me këto dy apo katër shenjat kiametit. E para ishte përhapja e shirkut në umetin e Muhamedit a.s. dhe dyta ishte amoraliteti, këputja lidhjeve farefisnore dhe sjellja e keqe me fqinjt. Nëse konsiderojmë këtë një shenjë, atëherë kemi shpjeguar dy shenja, nëse i konsiderojmë tre, atëherë katër shenja, s'është më rëndësi kjo. Kryesorja me kaq po përfundojmë. O sallallahu wa sallam ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi. الصبح بدا من طلعته والليل دجى من وفرته الله الله الله